Për fe, pa më për kryq, që mu ka, për barë, si s'ta kum përmen kur, marrë duhet me dorë. Edhe më thot mu, edhe më thot mu deshte mu ka. Unë ty s'ta me mi përdor mundësinë që është dënë ti, thasha do jo, me jo, fol, ti mu ka, për qatë pjesë, të fesë, Jo, jo, për varsen, po dhe varsen s'kishe të fesë. E thash për cilën Po varse, ta sqarova, the për këtë kryq, fesë. e thash e kur Po folëm jam na të për fol për kryq, fe, thash, ata thash. As edhe njerëz ata thash. folën për kryq. Ata përmena për fe. Po, e, më fal, Ata çka përmena t'kan për fe. ngel- çka t'kan Ata ngel përmena ty- për fe. çka t'kan ngel Ata ty përmena po për ju. kryq. Ata përmena Për po ju. kryq, për varse. Okej, mas dy herë, E se unë çka u t'kan referova ngel- gabim, ata përmena për fe E po çka ju. t'kan ngel ty peng? E, mos u Më fal, trego, e çka mos t'kan mos ngel u mundo ty me peng? drejtë unë se unë Jo, ty jo, s'ta lo kurgjo. kur. E Unë çka t'kan ngel ty peng me fol për fe? Po dhe ti që the. Çka t'kan ngel ty Po dhe peng? që, ti u munove aty me më zhyt mu, Jo, kishe s'u të kam dhënë ty munova. shpresa, No, sepse no, të kam no, pyet a no, kishe no. ndru fe. Qërë që shënin ti Fal, vetën A je faj. shumë që e mirë me mu? A je shumë që e Ti mirë je me mu? tu e mi vetën Jo, faj pa për sha diçka zotin që as pak. dush më Ti mi dush me faj. një vetën faj, edhe di shumë Unë mirë. jam tu Ti thonë, dush me një vetën e faj, Unë e jam di shumë për mirë. çka? E di shumë Për mirë. çka? Kështu që, Jo, vetë as fakti që edhe po në qesh gri. tregon. Mundi unë e Po, keq, a kush o ke ka bërë ti keq? diçka që nuk do të më bë me mua, po e kam bë unë. Mundi unë e keq, mundi unë e keq për sinceritetin tem, Sinceritetin as edhe një tënd. gri. Po, E që a? une, përveç një gitje, sa në tjetër gabim nuk kom bo, Jo, okej? a? Edhe ato, Jo, a? ato e kena bo të tre, duke kom bo edhe me lundrimin A- kur a je që të ti u sigurt? kuptu A je sigurt? ngushtë. Po, Klodi, Ban be, pasha zotin po. s'ke bë për gabim. E çka kom bo Po gabim? pyet. Çka kom bo gabim? Çka pas na bo E po gabim? diçka gabim. Që pas na kryu shpresë, Jo, jo. Është A ke bë gabim? diçka gabim po jo? nuk e konsideroj vetën që kom bo naj sen gabim. Jo, a? Ti a mendon që ki bo naj sen gabim? Unë unë besoj që ti ke bë gabim. Për çka kom bo gabim? Nejse, si do që Jo, tjetë. nejse, jo, se edhe No, kjo no, o nejse kena presion. ko, nejse Çka kena ko, kom bo nejse do me gabim? bisedu. Okej, mendoj Po te- pak, Jo, jo, sa me mendoj rrejt, shumë edhe mirë tu je beso. nesër. Se ti nëse mundosh mu me më zhyt, për se, me sene pa lidhje, unë Që, s'ta na, ti qëre, më është një okej? dallim që ti E pjesa ndihesh i e fesë- zhytun, No. që ti ndihesh i zhytun është Për çka? diçka tjetër. Se unë s'jam mundu me zhyt, Pse muni unë i unë e zhytun? kom thonë, ajo ku njëna ndër arsyet se unë ku mujt me kriju shpresë. Po. Edhe kaq, Po, shumë e E thjeshtë. çka, se të pësën e kishe ndru fen, a jena shok, e unë të baj një pyetje thjesht ti menon. Jo, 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 ti Qa ma ke ki thonë bo ti në vesh mu vesh, ma lavanderi? s'bori në vesh. Qa ke thonë ti mu Çka vesh? s'm thonë? I want, Çka? vazhdoje ti. I want, Çka? vazhdoje. Jo, nuk e di pasha Jo, a? zotin, jo. Jo, a? I want çka? Çka? Që unë e du ty, e çka është e keqe, e kum thonë edhe me zot lartë. What the fuck, ajo është një realitet, tash ata mohoj, ja kum tregu këtu mrena, ja Po, si që është kur. realitet me bisedu për fe, si dy shok normal me bë pyetje për cilën s'du të më skandalizu as pak, as me kryu. Po, dhe ata shka kjo mu martu me mu. Që ti penin veten në faj, është diçka tjetër. As nuk mundova me gjyt, unë u tregova shumë fair, unë tash po kërcënon. E për çka mos më mundu? Jo, unë e fola në realitet shumë të madh. Okej, edhe nuk thash, edhe Unë të kam nuk dhënë thash. shpresa sepse të kam bërë Jo, një pyetje. nuk thash unë ti dhënë shpresa, thash, aty nuk kriju shpresa, po te more që ashtu, No, tjetër. te more që ashtu, Tjetër, more. se ken krejt që aty në tavolinë, No, ken tjetër, krejt që aty në tjetër, tavolinë. tjetër. Unë e thash, ajo ka mujt me tonë Unë një e ti gjë, jashtë po kur ti as të s'je tu bisedë më s'kena me dëgju. thash, beso. Veç qose ajo të tregon qysh i sill dy javët e fundit, Okej, edhe çka bravo. mundosh me bë, E edhe tash që më mundosh nis me me kajt. Jo as pak. E tregon veç vetën që ai pa Që besë mundo- po të konë. Për çka? Po. Jo, jo, unë jam shumë me besë, ti e din shumë mirë. Ti je Pse po i- po fake, njeshen? ti je fake, ti je Se po i- fake, se po i- ti je fake, se po i- ti je fake, se po i- se se unë në momentet e mia të fundit të mrena du më shiju jo me një mirë që o fake, e që ja shfrytëzon tjetrit, okej? Unë çka kam Bye. shfrytëzu? Jo, jo, po po. Bye. Ej, me keq mu. Eliona s'ma ban binakaj. Këshyr te kaj qon. Këshyr Eliona. Eliona. Dur. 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 Fake, fake, fake. Eliona ti do mu fake. Eliona. Alelele ha, lelele ha, alelele ha, alelele ha. Po ti grena, po ti grena. Normal që ju Poker face. Se ti je aj, ti je aj që tash ti mundohet mu Me mendu të më thonë që s'kena me pas bisedë jashtë. Përderisa- Okej, bravo t'ku, po ajo tregon sa fake je. Se ki dhonë 100 premtime, ki fol 100 sene, Do me fol. e tash më thu, jo, do me fol? qështu nuk du me fol. Pse? Se do me fol këtu me mu e jashtë jo. Qysh jashtë? Se, Këshyr, thash, ti u për u munove me përdor. se nuk A u do me fol? mundova. A do me mla me fol? Po fol, A po do me mla fol me e fol? qyshor. Pa vlerë prej, a do me Po pas fol, respekt? po as ti Trego mos respekt, mungon. Eliona, për një herë. As ti munge, Një herë, trego munges respekti, e sidomos ndaj Okej, teje. qtash, a mundesh me s'kom tregu tregu respekt? A as mundesh edhe me një tregu herë. respekt, qtash? Po grahi. A mundesh me tregu respekt, Grahi, qtash? fol, po fol. Ti u munove me përdor një bisedë shumë thjesht, gjona që kemi fol me disa herë, biseda që kemi pas disa herë, me përdor kishe unë kam dhënë shpresë. Eliona, një A sekond. për që sa gabim një o Klodi? Okej, ta bëj një A për pyetje, që sa ta bëj një gabim pyetje, je? ta bëj një pyetje. Qysh mundesh ti me kriju shpesa për një djalë që është në lidhje? Ke. Se djali vet ja, ma ka dhënë hapësire për qatë sene, se pyetja ka ardhur për te nuk ka ardhur për A ne. kam kërku- Edhe që që kjo gjë. Ke mikrofonin, e nuk kinu me Po. ma. A një dhe... A të kam kërku, okej, ta jo hapësira. Një sekond. Atëherë, që si Ta jo hapësira, të kam kërku falje une? A të kam kërku falje? Ta jo hapësira? Do me thonë të po pranoj. No, no, Eliona, ej, një sekond. Po, plot, mas Klipi i parë që na ka dalë, a kam kërku falje. A kam kërku falje? A- No, no, Po, jo unë jam ty fol. Respekto, Po ti si respekto. të më respektu mu, ti do më Jo, se do me respekt, deviu edhe s'më temen. respekton mu. Do me Jo, deviu se në temen. momentin që ti mos të ndon, ai nuk është respekt. Në momentin që ti e merr të senet ofendova? që ashtu që djegin ty, ai nuk është respekt. Pse të ofendova? Unë e tha shumë thjesht. Ti ma ke shtru një pyetje edhe ajo u kon njëna ndër arsyet pse unë e kom kriju shpresë. A, s'pas ka faj unë Edhe pra. kaq. Okej, se munove me më Ju qitë se si edhe fajtor. ti e kom pjesë që aty normale, o vlo. Po Okej, shpresa u kriju me qik, ne. atë kam thënë Ti do nuk mu më lidh me ki ty thonë. jashtë. E, vetë sa ke shka du me thonë. Ti mu A nuk kam më ki thonë? thonë. A të kam thonë? O budall. Po ne jo, se Jam ti të fol mesazhi seriozisht. që shi ti qit jashtë, Nuk jam të Klodi O, e ka ty thënë kanë ka ka premtu mu, paranoja. du mu lidh me ta. Ty të kanë ka paranoja As do pak. plot. Se Eliona, nuk e thash, Eliona, nuk po- e thash. Unë e fola shumë, e Okej. fola shumë të vërtetë. Eliona, Nuk ta qysh thash. mundesh ti? Edhe mos mos gërdhi, Okej, po zgërdhi mos nga se mos është shumë gërdhi. weird çka i tu Jo mundu me weird ba. ti ja nise, No, çka i as tu ti mundu sam me që më ba. ka munduna, qysh ke e fola. Okej, tash e E sqarove, që ty tash o ka flasim jashtë, djeg, okej, e tash që ty të ka bisedojmë. kap tensioni, ajo është pjesë e Jo jotja. tensioni, Unë e Elion, thash, ma ka nëse ma bo një përdor që pjesën e pyetje. fesë, më vjen keq, Ma ka sinqerisht ti po ma ta them. përdore, o njeri, ti më the për varse, kërkush s'tu kapën varse. Unë ta Unë sqarova, thash, thash, ka bërë ajo për kun, këto, po se ishte për normal muj- që në momentin që dikush don me ditë arsyen qysh Ishte unë e për ku me mujt ju me referu kriju një fesë. shpresë, Hajde, bëj. e dho arsyen. Nuk kom thonë Klodi, është ai që më ka thonë kena mu lidh jashtë, Ah, qysh je ka okej, futje. okej, Po kur dhe- e thash o Po ç'është njeri? ka bi- a ka Jo i ti e bjen? ka nin veten qashtu. No, ç'është ka i bjen? Ti e ka nin veten Ç'është ka i bjen? qashtu. Elion, një sekond, për një Se bisedë. unë e thash, Klodi ma ka bo një pyetje që ajo edhe që ajo, u kon njëna ndër arsyet se Po. unë e kom kriju shpresë. Po. Është një shumë realitet Okej. i madh, tash ti Okej. ku po A mune me dlen. menu një gjë? Kështu, ti kur më ke pyet mu për martesë, a do mu martu do me pas fëmijë, tash unë me menu që ti të propozu martesë? Jo, po që mu më intereson, mu Ah, më okej. intereson, më intereson për një Ah, arsye, okej. pse se kam Po, pra pëlqen se- për ty o Okej, njeri. pra se, vesh një sekond, kështu ti bie me Kam qef me të kuptu, Po, shkurt e shqip, kështu, kur ka dalë klipi jonë i parë, unë kam kërku falje për atë pjesë. për cilën pjesë. Klipi keq kuptimet e krejt. A kam kërku falje? Ti s'kam dashur Po. me dalë çashtu qysh ka dalë, okej? A ka a kam a kam bë? Po. Po, masa ne ka vazhdu raporti shoqëror. Përderisa unë ty kërkoj falje. Po që kjo s'kom dasht me dalë që shu dalë, as ki desht me dalë jashtë qështu, as ki desht me u kuptu te unë As qështu. të ti, të ti mas pari. Okej. Po de, se s'është se mas pari se mas pozitën, edhe nëse ti pranon një gjë tillë edhe ti bjen me kanë gabim, ti na vetë e kena thonë të dytë. Ti s'ke dashur për atë pjesë sepse unë ti e ke ditë që jam në lidhje, edhe unë s'kam dashur me dhënë atë imazh. E kemi sqaruar, e kemi kërkuar falje, ka ngel raporti shoqëror. Edhe? Pse vazhdojmë me shpresa? Që kjo është pjesë e shpresave që po O, ceket. Klodi, nuk qërë veç një sekund. Kur folet për një situatë tillë, atëherë kthejmë te ajo situata dhe komentojmë atë situatën që shukun që atëherë. Okej? Po. Edhe Klodi, unë nuk moj, pa marrë parasysh ata pranoj kërkim faljen ajo, e cilën e ki bo edhe ta kom pranu. Tash ti çka kam unë mrena vetës teme, e di unë ma mirë o vlla. Edhe senet që i ki mrena vetës na herë nuk mundesh mi dal. I ki edhe arsyet pse mi pas. Ti thjesht mund pengon kur ti bëhesh tu se unë s'kam pikën e arsyes. Kur nuk kam në arsye pse me pse mi No, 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 menu ti do për sene. xhelozi s'ke shans, s'ka Okej? shans me Kështu pas që arsye. lutna, po Këto i kush e ka kësaj që- fol e, kush e Po ka që fol saj mas pare vetëm për që ato xhelozi? reagimi- Jo, reagimet pse ti viktimizuese, kcen, no. Ti kcen. So veç ato e ti ka kcen. problemi. Edhe më ka për shumë varsje një, kush nuk të foli për Eliona, varsje. po pse mundesh me drejt? Jo ti the për varsë, unë u çudita. Ti ta thash për cilën varëse. Okej, a ban me fol, a të flas. Po fol. Unë të thash, a të flasim për qat pjesën e varëses, a të flasim për qat... Pse? Po. Unë desha me dalë te feja, kurgjo ma shumë. E, okej, Unë ju referova kryqit për pjesën e okej. fesë. Unë thash ku je ka donë më tash me Se mu ti kap këcen, në ti u munove me varëse. lujt, ta Jo, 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 nuk e lujta, po realisht nuk e... Eliona, je- je Lebre lojtare çfarë shumë e loje sot e pata, darkën e finalisteve jom ka du mu knaq, Je lojtare më ka shumë e kap aftë. nostalgjia edhe Je lojtare e vetmja shumë e gjë që mu më ka ngel pik, Je lojtare është me shumë e aftë. shfrytzu një varëse, a je normal ti? Ti, çdo gjë. Unë, unë çdo gjë, e pse po kesh, se s'o, s'o ka të besohet as veç ka jetu qitë prej goje. Pse more, po ti vetë Se ma dhe për më çakmak dolën- e më the, po do më ka për çakmak për çakmak. Ti u munove më ka për çakmak. Unë e mora çakmakin se pse po më merr çakmakin. Se Pse u munove? Jo Klodi, mos ju kap lëndrimin. Pse u munove? Edhe erdha ta ktheva, edhe për si ta ktheva, nuk kape. No, ti nuk Po the njëri kur unë gjo. vetë që jom ka ta kthej, Eliona. ju o ka le me nënkuptu që nuk jom ka du mu Ti as kap. nuk shkove me nis ti, më këshir, a ban me sqaru unë një gjë. E Mora more je çakmakun, budati e more atë çka, çakmakun, ti s'don e- me e marrë more vesh. çakmakun, Po. e more çak- Unë ise, unë e thash thjesht, me që keni nxenë aty lema çakmakun. Po, edhe çka bona, E ti unë tha, u u ktheva, ktheve, tha, po e do me më ka për nshova, çakmak. e nshova, No, po do thash me më që, ka për çakmak. Okej, e nshova dhe heca, nëse ty qaq kish pas rëndësi për ty çakmaku, po në i lumtur, veç për faktin që ta kum shu çakmakun, jam shku e kum S'është dhejtë bizot në e dhemja. rëndësia, s'është O, bizot e po da, rëndësia. ti mas për si ka kupto për çka jena tu diskutu për një çakmak, po leo ti, burr, se mu do po më leo ka për burr, çakmak. se kur s'u mushe Po më. ti ishte unë me të ku... Une, a dje marrë çka? Mushem. Tu ka për një çakmak, a je normal? Po kush tha po do me më ka për çakmak në ti? A jena tu diskutu për një çakmak? Një sekond, po jo se dush me sqaru se ti mendon. Ti po mundosh me qit një mesazh kështu unë tu munova me tu Një mesazh, o njeri, unë s'jom ka mundona me qitë, kur unë jom ka mundona me ty mos qaru, me ty, unë nuk jom ka sqaruna me publikun, po, edhe nuk jom ka du, nuk jom, o, e di unë shumë mirë, viktimizimin mos ma cek, se ti, mas pari, për si s'nihesh mirë me vetën tone, i ki bo do gabime, pranoj edhe Çfarë mos gabimesh mu ka drejto ba? mu me Çfarë gisht. gabimesh? Hajde. Ti, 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 Çfarë ti, gabimesh? Jo, ti, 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 bre. i din vetë edhe nëse si din i merr vesh, okej? A që që kjo Eliona që ti pa akuzon për disa sene që realisht nuk ka dhënë asnjë arsye nuk ta ka dhënë. E ti grahe edhe vazhdon tonën, Ah, okej, okej? reagimet e Edhe nuk o ka xhelozisë më kanë qenë intereson, sakta, se okej. ajo fol ma shumë për ty se për mu, reagimet- okej? E ke mësu. Edhe unë nuk e shfrytëzoj, e kum mësu që cëllë që është një fakt shumë i madh. Edhe që unë që të bisedë që dash më ka bëj se e kërkove ti, atëherë mos më drejto mu, je ka mundohesh me qitë mesazhe. Jo ti je ka mundohesh me me shpërla veten do sene që menon ti që nashti ki mujt me gabu. E tash ti u kry, ka që pak bigu, mos u mundo ditën e fundit tash me mu ka për sene. Tash që të kam kërku falje te pjesa keq kuptime që ku munova me kthy. Unë e A pranoj temën kërkove ti, Eliona. a kërko... Një herë u munove, u munove mrena, ma kërkove bisedën, unë e menova që qëtoj e ka do me vazhdu Po de. për sinceritetin. Po. E lam, se thash jom ka veshna, kur të veshna e bisedojmë, e lam. Dola që tu jashtë, e mora një pije të pyta, apo don me pi, the ju. Po. Heca e mora pijen, e kapa, e kapa çakmakun, edhe që aty. The, për, ç- tha, e, për çka ka ma merr çakmakun, a keni nxemjen. Thash, a je ka don... Thash lema, pasha. Okej, lema, okej. Okej, lema çakmakun se ma te, thash apo do me më ka për çakmak, se unë e kisha dhënë ta Thash, kisha kush po do kthy. me të ka për çakmak? Edhe u ktheva në vend Po dhe edhe pa lidhje. edhe ta nshova, edhe shumë mirë masanej më thot, masanej ma përmend pjesën e varsës. Ti me zor je ka do mu kap me Elionën, po le Elionën rahat se për një me e kon, mu ka bu bajat. I folëm do sa në klub mos më shty me fol. Po ti mos më shty me fol. Ani unë tu bëna bajat ty, unë s'kum dhon arsye me tu bu bajat. Se Eliona u kon shumë e sinqert, e ti njerin e sinqert i ka munduesh me zhyt. Se unë me nuk zhyt? ti e din shumë mirë se unë as në shumë sene Klod. Në shumë sene. Fola, po fola, më keni lodhë, më keni lodhë, fola, po fola. Të lutem kontrolloj mikrofonin. Keni lodh, çka jeni? Doni kam bomba, kam këto, kam këto, ma Thash keni kam tesh. bomba, kush e tha? Keni merzi. Kush e tha? Keni merzi. Kush e tha? Keni Okej, merzi. moje. Kam Nuk ta bomba, thash- kam Kur- këto. Nuk Ma jepni fola për grina e po bomba, lutet, kush ta lutem se njerëz përmendi këto kanë bombën? sene me fol që s'don me i fol. E tash, lëpeludon, lëpeludon në ndim. Ku- Çka gjet, çka gjet? E pse po mundohesh me do mos vesh më kap që dash me mu? A mundesh me shiju jacuzzi, se u nal edhe muzika, e nesër me, Edhe me s'po fol me manin mu hiç. se edhe nesër S'po je manin, që tu. Po s'po manin më që na Ose muzika. më dal për jacuzzi edhe me Po kry manin qefin që na ton, muzika, Eliona, me çka? kry qefin ton, edhe me fol me Jo, mua O, ti ka ta manin pyetje se unë shumë mirë si munova te me- Ludo, qatë unë u sen ti ke bo munova- qatë gjithë kohës. Unë u munova, Qatë sen. po dhe qashtu të kam venon, qashtu të kam venon. A mos po t'u kap na unë ty në pyetje tone? A mos po t'u kap bone. unë ty në pyetje tone? Kush ta boni? A thash i pa bes? A kam drejt me thoni pa bes? A thash jo, se përderisa ta thot publiku unë nuk e shtoj Okej, edhe një. okej, pse nuk Nuk jam e unë i shtoj pabes? edhe Hajde një. trego. Nuk e shtoj. E pranove vetë. Pse nuk jam i E pabesë? pranove Jo, vetë. thash pse nuk jam i pabesë, nuk pranova kurrë. Okej? Pse nuk jam i pabesë? Pse nuk je, apo pse je? Më fal, atë fola shqip apo indian? Pse nuk jam? Po ti e ka fol t'kundërtën. Pse nuk je? Çka të intereson ty ti të përgjigju? Po, unë nëse ti ma bën një pyetje duhesh me më pyet pse jam i pabesë, e jo pse nuk jam i Okej, po pabesë. ti tha që nuk jam A mos i i ka pabesë. ma bën mbrapsht. Jo, a tha që nuk jam i pabesë. Unë e thash, edhe pse të erdh pyetja e publikut, unë përkundrazi teje, në momentin që publiku ty ta bën një pyetje, edhe ti e merr atë fjalën pabesë, a mendon që je tregu i pabesë ndaj Elionës, unë nuk e shfrytëzoj atë rast me të drejtu e me të thonë, po Klodi është i pabesë për që të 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 Ama lutem, A prandaj mendon për ti qatë që unë e situatë, mujta me kërkush bo? s'ka thonë që unë jam i pabesë A mendon ndaj ti teje. që unë e mujta me bo? Po, jo, Normal s'jam. që mujta, Po, unë s'jam. përkundrazi u mundova me ta zbut, Po, edhe me s'jam. thonë mendoj që na S'ki më shteti çka i zbut se pranës s'jam ka tregu i mujt. pabesë, shkoj ty vonë. Okej. Po de, po ti te pjesa e lutës u thash sepse u kon dëshmitar. Ai. I asaj i atij rast. Ha eksit, ç'ta di me bë? Jo, realisht, thjesht o kam thjesht jam ka du për një me me shiju natën e fundit, e jo si ti mu munu me zor. Unë E jam që në lojë ti, deri nesër në e darkë. që ti, e bravo të kofë, e kuptoj që je në lojë. A që ti më vjen mua edhe më thu mu, në momentin që ti presionohesh, unë me ty asnjë bisedë s'kam me pas jashtë. Okej, mos e bë, mendova po që ajo ma tregon përdore për qatë realitetin tonë. No, se Ajo mendova tregon që ma shumë për përdore qatë realitetin sen. tënd. Cilin sen? Çfarë do të fes? Nuk ta shfrytëzova o njeri. Qysh e përmend? Ku e përmeni, ku e ku e shfrytëzoj unë në U film? duk qashtu. E çka kom, Qatë bisedë. çka më bën më Një të pyetje mirë që ta ajo? kam bë, u duk sikur ti je tu shfrytëzu. What the fuck? Po. E ku kom shfrytëzu në këto femra ana? Po mos u bë që sharak. Pyetje më re çaj tu fol. O ti fol pa lidhje. Jo O, ti fol pa lidhje në Mis këtë rast. Dredhina, kam me Ti thirr, je tu Mis fol, po ti Dredhina je Binokaj. Mr. Dredhin Mihaj. Mis Okej, Dredhina Binokaj. Dredhaç. Edhe Mis ti je. Dredhina Binokaj. Ti që s'ki me pas asnjë bisedë me mu jashtë, a mu? Kërcënim. Ej, Ani, nuk ke kërcënim. Ke Kërcënim. përshkrim i i yti i personit që je. Jo, Ej, ma, po bë si mo. përfundim, oj, Po se deshta me me Mis kcy. Dredhina. Hajde more këtu fol. O, s'po du, a Se? je tu e kuptu, s'po du, se i kam kapësh për ca në palidhje, ku po Jo, do? s'jam ka të kapë, Hajde, aty, po, çka dam pa Ti fol? more- Hajde se, për një me që, që 5 dit, tu në shu, tu në shu, tu në shu fjalë, Jo, more tu debatu. fal, okej, fal, Vetë thash, jam su mu marrë me ty si lojtar, a thatë na. po, E di që po të pengon. çka o kam pengu? Klodi, Si të dhe lutem Që kontrolloj unë jam, mikrofonin. që unë zhgënjena prej te si njeri, po, normal që më pengon. unë jam zhgënjë. Okej, unë s'kum dhënë arsye mu zhgënjy. As edhe një arsye, e din ti shumë mirë. Pasha Po mamin lu tem, jep po. pjesën tënde bukur. Pasha mamin tem, po. Sa. E për çka je zhgënjy prej mi? Masi po ma bën be në anën tonë, Po, tjetër. Për çka të kum? Jo, s'pe di. Kjo pjesa... Jo thuma, t'lutna, se është e rëndë. Po, është Mu e rëndë. zhgënjy prej Po, një njeri. po, se baj ben kur e kam seriozisht. Atëherë thuma, Po, edhe pjesa kur e, munohesh me qitë... ku je zhgënjy prej meje? Mas pari, do reagime, e ndo raste që i ke, e, mënyra që shmunohesh çdo situatë me i përcjell te vetja për me dalë. O njeri që dash ku je zhgënjy prej meje, që dash, çka të bona që u Fakti që zhgënjeve? rrin të përmend këto shpresa sikur unë të kam dhënë shpresa për me hi lidhje me ty. O vlla, kush Po, e qik, përmeni, po, a, a po, erdh pyetja e tilla, po, a, a mu do të më përgjigj Ti diçka? ndërlidhet e çka tha A ti Londrimi. po ki Londrimi, qef? no, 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 Jo, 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 Londrimi ti ki qef, Eliona me kom budallic, edhe mos me fol në shumë sene, mos mi dhon arsyet e veta. Kaq. Më fal. Unë e thash, një shkaktari qasej, na kena pas shumë biseda që Shkaktar se tjerët kish nuk pas i pëlqim di. për mua. Urdhna? Sigur mos kishe shfaq pëlqim. A isha kon shkaktari jo. O Klodi, Prapë se pëlqimi, prapë rrjedh prej diçka prapë që e ti kisha kontrollon, që majt. ti idealizon. Ti që don as don. Pa the që unë e kam marrë O, çdo si ani bre, shpresë. nëse e ka menon që i ka i bën mirë vetes, tu muhu shumë No. se anë bane. Eliona, the ti. Bane. Po, zotin e the Po ti. Eliona nuk o ka rënë o Eliona, njeri. the me qatë pyetje Tema kam kriju një bone- shpresë. Unë e thash, Po, da, që ajo a- a është pyetje, idealizim? po o vlla që ajo u kon tash ti ti po do me ma caktu mu shpresën ku ardhe, ku s'u ardha. No, unë thash, u Unë kon nuk qa tu idealizim. drejtova, nuk thash ti më ki thonë mu që na jashtë Ti na me pas s'kupton, një pasha zoti lidhje. s'kuptohen. Unë e kuptoj, ti s'kupton. No, ti s'kupton. Që i të ba? Mos buxhiste pa lidhje. Po lloj, edhe ti që je Lutem, ma bjeni cigare. Si e pikën, Jo, hajde, serios. Eliona, mundesh një cigare, të lutem? Lëre, lëre. Po se edhe A janë o dritat? Pa. Pa. Po? Pa. E, natën e mirë, shihemi nesër. SMS të gjithëve. Bye. Ele? Klodi, kujdes mikrofonin, kujdes mikrofonin. Fal! Çka bone? Ty djeg mikrofonin. Që do më thonë kaq e hupi Klodi, kontrolën? kontrollo bazën e mikrofonit. Ne zona! Klodi, kontrollo bazën e mikrofonit. Ha? Miro. E, Klodi, kujdes mikrofonin. Mos e la. A di pse është gënjeva? Hajde, Ta baj pyetjen. çka më ndodhe Ti tash? the, pse nuk duhet me fitu une? Edhe the, sepse s'jam tregu i sinqert me vetveten. Jo, thash se nuk je tregu i sinqert. E? Se nuk je tregu i sinqert. Okej, një sekond, këshir. Është një, a, nuk është një befasi, nuk ta kum thonë për herë Është po, është mendimi yt, Ta ati, kum thonë prapë se gjatë prapë. rrugëtimit Okej. gjithë edhe ki vendos kur më reagu, Okej, tash a- preke, e si okej. pas teje, një person që vjen këtu, edhe e gjind veten në do situata, edhe prapë se prapë i qëndron asaj të vetes, edhe ndoshta lufton me veten, për me bë gjithmonë gjon ma të duhur, gjon ma të drejtë. Kjo do të thonë mos me kanë i sinqert. Klodi, ti e din Vjen shumë keq. mirë për çka po të që si koni sinqert, kështu që t'lutna, mos mi he, mos mi he llugave. Për çka ke pas? Hajde mos fol mi mora he sheqare mos llugave. manino Jelion, pasha zotin, çka Mos mi he llugave. Se të drejtë, Mu ama thjesht këshir. mu ki dokën shumë Nëse një situata njeri që është nuk e koni sinqert, No, no, mas nëse pari dush me kuptu. në momentin. Lufta që kihet ti me në vetveten, momentin. krejt i kemi kuptu. A lufta që kanë njerëz me vetveten, e ti mundosh me i perceptu, si jo sinqeritet kjo është Ai nuk gabim. është faj jemi, sepse unë për mos mu kuptu mrapsht, e tregoj ose mundona pak a shumë me sqaru, sidomos me njerëz që kanë rëndësi për mu, luftën që e kam unë me vetveten. Nëse ti vendos mos me bo, ajo është një gjë jotja, bravo të kof, po tash ti unë nuk muj me dit krejt luftën që e ki pasi me vetveten Po dhe përderisa po, ti ti s'mush zgjedh me mos dit, me a fol me kupton? mu. Ti s'mush me dit. Po, e ku ke tash gënjimi, që unë të thash nuk i koni sinqert? Po dhe qajo merr pak keq. Po, se- edhe nuk i kon. Edhe deri para Edhe një ta javë kum gjysmë thonë ki gjatë thonë gjithë që prapë se rrugëtimit. prapë gjithmonë më ki thonë e meritoj edhe une. Çka, me Fitoren. finalen ose fitoren, po. E meriton për inteligjencën, për aftësinë tënde. A që si koni sinqert Klodi nuk i kon. E, Okej, sinqeriteti çka u kanë une me të thonë ty që më pëlqen, a qysh? Jo. A çka pra? Se une çka kam luft me veten, une kam fol edhe në prime. Me pjesët e mia, kupton? Kështu që për çka se më kanë unë i sinqert? Klod, mu thjesht nuk më dukesh i sinqert. Okej? Nuk dukem ty jo i sinqert. Po, në shumë pjesë Okej. nuk më Apo dukesh i do të me thonë sinqert. ndryshe, a kupton se Po nuk je o vlla. mendimi yt. Okej. U përkundrazi, besoj që jam tregu dhe tepër i sinqert, e ndoshta edhe sinqeriteti ka një herë Tu ka keq përdor, hajde thuje. Edhe mirësia, Jo, atë ka thënë motra që ti jeme. mirësinë që ti 100 herë e Po, hajde, që përmend. ka thonë motra jeme, okej. Mirësinë që e Që ka bën, thonë motra që e jeme. ndjen prej zemrës. Po. Po, respekte o Klod. Tash Po, unë e nëse- di që e ka thonë motra Po jote. nëse dikush ma keq përdor, a mune mune me dyshu, mune me me menu që Po, ndoshta po, s'u a dasht? mendon ti që nëse e kish pas fiks për mu, pse më ka bu të fala, pra? Nëse unë Qysh? po të keq... Pse më ka bu të fala, pra, nëse Qa ka unë lidhje pja me- keq përdori mirësinë vllai? Po ti realisht a din qysh? Në fillim je kone menime, je kone menime dhe vetë unë jam ajo që ardhe të ka këshillu. Ti e një motrën tonë ma shumë, ti mundesh me ditë mas miri për kanë e ka pas. O, ti din që raporti ka Menohu- ndryshu, prapë se prapë. Meno, Sa fermiteti nuk e ti qysh na ka dalë klipi i parë, kur s'e kemi pas. po ai s'ka ndryshu për shkak të fjalëve të motrës, ai ka ndryshu se e kena No, no, kuptu thjesht në realisht. përlidha, unë po të them, klipi i parë që ka dalë, unë t'ja gjo se kena pas kur mo. Po. Okej, do më thonë ti shpresat, e shpresat i ke pas deri në qatë pikë. Klot, e që, për cilën klip je ka fol? Për e, klipin që të kum ngit? Klipi i parë. Që të kum ngit? Po. Po. Afërmitetit edhe të gicjes. Edhe, ai u kun një gjo që unë kum thonë, wow, nuk, për një me nuk pe kuptoj si ko ka dalë për një me keq, që në qatë moment nuk e kum jetu qashtu si një gjo të keqe, Po. edhe të kum thonë, që me afërmitetin fizik, po du me ndalu, kurse realisht prap kena qëndru afër, jo qashtu, po na normal që fizikën e kena lonë. Normal. Okej. Po duket minimumi, masi që del një klip i tillë, po kupton. Po normal po e kun edhe gjo që e kun kërku vetë. Po unë e kam dashtë Elion, qa me Po që ka shumë dashtë mirë, ashtu, a? o shumë mirë, po Po dhe, po ama unë po du me thonë, shpresa ty të kanë kriju të qa, deri në qatë pikë, te ai klip, plot e, që ti i dali prime edhe ki thonë që Eliona është kun një femën, ja ki thonë Aurorës në shishë kun single, është kun një opsion Të për kam mu. thonë në prime. E ki thonë, masanej. Ki thonë shumë sene masanej. Pyetjen që ma ki bo, e ki bo masanej. Ama është, është, Sene, a po është një vlerësim apo është vlerësim. shpresë? Është një vlerësim, po që mundet me kriju shpresa, ajo është prap një gjë e jemja, unë nuk jam ka drejton aty o njërë, pse si ka kupton? Jam e lidhje, jo, unë kam e dalë jashtë, kam realitetin tem, apo Po normal edhe ta kum thonë gjithmonë, Po, pse dhe- mos jam kun, unë ajo që të ka thonë daju, nuk kum thonë kur, as nuk e kum pas atë dëshirë, unë përkundrazi, të kum thonë unë e di shumë mirë, fill fill, e di që ti kur del jashtë, ty të pret realiteti jë, ti duhesh mos qaru me veten. Po pra se aty që Atëherë- është një sekond, përderisa ti për shembull del për vitri, e përshëndet ato, e sen e tjera, mban pyetje për ta, mos e ne këtu kam kriju në shpresa me pas diçka me ty. Është pak kundërshtim. Jo, kundërshtim as pak se përderisa ti thu që unë ja kum nisë kërmërana me kuptu në përderisa dini ta cekë në prime që ti vetë në bisedam edhe me Hygertin ki thonë që mama jote e do një gu shqiptar, që ti ja ki nisë të thonë që të mrena ti je zhvillu edhe je afru shumë ma shumë me shqiptarin të mrena dhe i kuptu shumë do sene. Atëherë edhe qëtu janë sene, plot që thjesht lojnë me në kuptu. Tash ti mos më bë budall mu. Jo, ama Elion, Po në prap nuk jam No, ka drejton aty, po, pse s'e ka kupton? Ama dush me kuptu një sen. Po Unë që që këtu janë o, Elion, arsye. Që unë e shprehi realitetin tem, që mami jam ma ka thonë qatë sen, që unë jam lidhë me shqiptari, çdo sen, unë nuk jam të rrejt, për kontrazi, po Po edhe tregoj nuk po veten. tham që je tu rrej. Po pra, unë po tregoj me sinqert. Po bravo. Ndoshta edhe më po. penalizon, po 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 tregoj me nuk jam ka sinqert. drejt, po prap Eliona nuk ka ka drejtohet me gisht o klote jam o ka të thotë ti mi ki thonë mu këtu sen tash ti unë mendoj se na kena me pas një lidhje jashtë. Pse No. si e ka kupton? No, Eliona ama o se ka ti ke thënë edhe ma herët, Klodi Jo, po më shpresa, këta më tha, i- o Klod, ajo pjesë u sqaru, unë e thash që unë e ku mujt me kriju Po këse shpresa përfundim për Klodi s'ka dhënë shpresa. O Klodi, unë i Ajo kum kriju pjesë. shpresa, ti mi ki dhënë arsyet për me kriju shpresa, shumë e thjeshtë. Okej, no, no, s'ti kam dhënë unë arsyet, po, qa kam folë unë, edhe qysh kam vepru, qysh jam unë si njeri, nështë ti ke kriju shpresën. Okej, Që është nëse ndryshe. kjo të konvenon ma shumë ani, nëse bën shumë dallim. Po të se jo, ashtu mi ke dhënë ti arsyet, i bjen që unë t'jap ty arsyet. Unë arsyet i kam dhënë para publikut. Unë e kam fol para publikut për veten Okej. teme, për ndjesitë e mia, për çdo gjë teme. Ani. Nuk shoh një gabim këtu, nuk shoh As jo nuk- sinceritet këtu. gabim e bunë ti, se unë nuk të Përkundrazi, drejtova. Unë edhe te pjesa që më tha Ludo, jo, du të me kanë ma i vendosur, unë përkundrazi, tu pas këtu. Jo, ndoshta për atë pjesë nuk tre foli, muaj, se s'janë i ke fjalët e Dy mia çika ato. të mira që shprehim pëlqim me krejt, edhe unë prapë se prapë. Po I dhe. qëndroj asaj që unë, me cilën unë e kam hi. Unë e besoj që kjo tregon edhe për mu qysh. Po a kam normal, vlera po ju. s- unë s'po ta hupi ato. Po dhe jo se As nuk janë fjalët mia me të cilat je kam folë qtash, je ka folë për fjalët e Po Ludës. reagime që s'm kanë pëlqyer. Shko drejtoju Ludës nëse Sinqerisht, t'ka ti menu- dhënë ajo. A di qysh? Edhe Kur mu shef vallai të si, po më pengojnë shumë sene. Distancohesh pak prej njerit, dëgjona ishe shumë më kthjellët, a kupton? Okej. Edhe unë të kam thënë, softësia jote më ka befasu, edhe O ani bre. te une, do gjona që shi mundu me i bo ma të mdhaja, se se edhe se janë kenë, ti vetë e Na ke është veç e pranu. kum di. Se Elona Je ti për vet ai që më thot mu në e di që ti më don, No, e ama të na i Elon, kthehesh kështu, vesh edhe një më sekond, thu kështu, se ti nuk një e ki ditë para pas fi- pëlqimin real. Kështu, Elon, një atëherë ditë ty para bravo finales. t'koft, Po je ti vet ai që më ka thonë. Ama Elon, Klodi, ti më Unë ke e di që thonë, ti më Elona, don. ti më ke A më ke thonë. thonë. Okej, Elona, ti më ke... Thonë. E tash del e thu. A të flas bre jo, edhe unë një pëlqimin herë se do me ki fol pas. vetëm ti Eliona. E pse pe nim vetë që jam të Po fol se po do me veç unë? fol veç ti. Më le të flas. Jo bre burr, po i ka fol Sonja për nisi mu. flas ti ndërpren. Po ti le të fol, flas. ti je tu fol po për dhe, mu. A je ti që ke thonë, për tonë qatë pjesë, kam e të kërku falje, se kam kuptu që ti nuk ke bo lojë. Po e a je ti i njëjti që që dash unë kam jep 100 arsye për me menu në shumë sene të ndryshme. Thash, edhe po, a je ti i njëjti njeri që që dash ka bën shumë sene. Ilona, mos edhe më o ka- kundërpërgjigj me gjëra tjera. Të flasim për çit pjesë që unë bëna pyetjen. Po, e unë jam ka të përgjigja shumë thjesht, po e kum thonë në qatë pikë, ti mos i senet qysh janë në atë pikë, janë ndrysh, që në, në rrjedh kalimit kohës, sidomos që dash ka fundi, je kam i thu do sene që normal prapë më lojnë me kuptu që ti je shumë fake, Unë e fake. më lojnë, që si je i sinqert, e njëjta gjë i bjen. Unë jam Tash ti fake. mos u... Mos u habit se nuk janë sene që jam ka t'i thonë për Tash herë ti të parë. para një jave na the fake të dyve, kërkove falje, jo nuk e kam pas ashtu, Jo, jo, kam jo. reflektu, Unë tash e po më thu thash, prap fake. ju më keni lonë, unë Na, e you prap know e what, thash, pasha zotin prap e e madh. thash. Eliona, beso. Fake ta thash edhe pare, pse nuk reagove, veç se po të mundohesh me kallzoj, shfrytzu. veç po të A Klodi, kallzoj. që tu sene që je ka i fol, që tu sene që je tu i fol, që je tu thonë, mas tregova pari, unë fake këto. mas pari, po qe po ta them, mas pari ti po thu, ti je tu mundu me, me përcjell mesazh të gabushëm kishe unë të kum dhënë ty shpresa. Po, Jo, tash te pjesë- nuk e bona, e more ti ashtu. Edhe për pjesën e fesë ti po do me mu kapën fe. Jo, Kush nuk tu ta kapa. tha? E the që dash more, se tash e the more që Ti je dash. shumë e çuditshme. Unë thash, apo do me sqaru çat pjesën e varses? E the, Do, mo. desht, a do me më la me fol? Po fol, po fol e realitetin, Po se që dash e realitetin. the. Ti Se ta edhe për- në fe, a do po me më lanë me fol? mundohesh mu kap. Hajde, thuje. Pasha zotin asnjëherë nuk thash po mundosh me mu kapën fe, Eliona çka i tu fol. Pasha zotin e madh asnjëherë s'thash unë je ka mundosh me mu kapën Ani, fe. hajde, vazhdo. Unë po të thash, a do me sqaru çat pjesën e varses? Unë g- në tru temin me varse ju referojsha fes. Edhe herën e tretë ta thash, për pjesën kishit pyetjes. Okej, që të kam që aty bo. me ka që lash. Edhe ta cet. Okej. E kush Po në mundu me thonë tendencën ke mu po- kapën varse, që mu nuk Po mu ta do sqarova me një komplet herë. pa Po ta lidhje. sqarova me një herë. Po Ta e me sqarova një me herë e pr- e pranova, e kuptova. Ta sqarova. Po edhe e Po, e kuptova, tash e ti ti prap prap the që- mundohesh me zgjat. Eliona, kush ta kush Tash ta ti ti me zor je ka don me hec. Po jo, po ty kush ta akuzoi që i tu mu kapën fe mu? More që dash e the, tash ti je ka don me fol për fe, për fe thu se është në gjë e keqe feja. Çka pa ta ty mos sqaru? Për pjesën e bisedës, unë asnjëherë Ani s'kam që thënë ashtu ti më kapesh thuje, mu ti për the fe, fe, fe. Nuk është gjë e keqe Po, fe, edhe ndrimit pare the fes. nëse guxoj, jo po Ndrimit thuje se fes. nuk është një gjë e keqe. Ndrimit fes, për çata. Po edhe ajo nuk është gjë e keqe. Po kush e bani të keqe? Po Po ti- s'thash që je tu mu kapte ajo, Në a je momentin- tu marrë vesh. Pasha zotin, ti, Okej. ngam shumë mirë, ti dush me detach, emotion, sa s'di çka ki, a ki nata çka ki, pasha zotin, seriozisht po nina keq, qysh je tu munu, Për mu s'ki nevojë me një Unë jo, keqardhje në okej, radhë unë po parë. nihem keq, qysh je tu munu ti me ndryshu diçka që asnjëherë nuk kam thonë Eliona po mundohet me mu kap mu për fe. Se nuk ndryshova, o Asnjëherë, njeri, bre, s'kam që ti thonë, mos u fol muno me diçka, qitë unë mu i si kam poshtër përcip. te kjo pjesë. Kush Apet u munu? ti kapesh, nëse Po, ti se kush kapesh ta? me mu që unë po du me qit ty, atëherë marrojmë këtë bisedë. Se unë qit No, bisedë nuk jam qysh ka po më boj qet? për me qit ty, No, po jam me- ka po boj kush tha je kam për me qet? të kuptu Po ty kush edhe ta për tha me jem të qet? ty me më kuptu Kush ta mu. tha je kam qet? Po ti, mesazhet gabushme, ti je ka donë me më qit mu si njeri, Qatë po pjesën e fesë, unë ta sqarova Nuk- Eliona. a- Thash, Eliona sa nuk ka mundohet kam me qit thonë kërkon, që a njeri, jetu- kur pe kupton? Eliona Binokaj nuk Ti është ai që më thotë unë jam fut në Eliona lojë. Binokaj nuk është tu mu kap për fe, asnjëherë nuk Do ja thonë, thash me Klodi, tendencë. erdhe Okej, edhe në përfundim hajde me ka fol me publiku. kamera. Po se me ty s'folet. Okej, nëse nuk folet Po me mu, s'folet. atëherë mos më akuzo për sene që s'janë të vërteta dhe mos më kap për sene. Me zor. Kush ta akuzoi Nëse s'folet me mu. Mos fal me Elionën Mesazhi nëse ishte- s'folet me Qik, Elionën. mesazhi ishte shumë i qartë, unë s'kam dhënë shpresa për lidhje dhe pikë. pikë. Qaj është mesazhi? Atëherë, nëse ti s'don me fol jashtë, maro. S'ki nevojë as këtu Normal, mrena t'jam me themu fol. fake. Atëherë mos më fal as këtu mrena. Po, të kanë thonë, të kanë thonë sene edhe më të rëna, po është shumë e Jo, vërtet po të ma pyetja the ti. jote. Ti- Është shumë e vërtet Eliona, pyetja jote. një muj ka Jo, se thonë, sene më të Eliona rëna të kanë Binokaj ka thonë këtu thonë një mrena muj, dhe kam me ju të kërku kthy me falje, njëherë, se edhe kam ti do kuptu njerëz që ty që kanë s'e thonë kanë sene fake. më të rëna kur Eliona, ty as edhe një herë E çka nuk pe ku gjun ka te Benita drejtu tash? Me ta thonë, Pse pe po gjun te qe te Benita? Benita. Po normal. Nuk është veç Benita, Po ti janë që shumë të gjun njerëz. tendencë, Po ka thonë jo, po Benita. ti me Elionën këqyr mu kap. Po rri qaty Hajde, po ej, zotin. Apo një është keq a çka? E shfrytëzoma qëtë pjesë, shfrytëzoma momentin ku unë realisht ndina keq kur e bëj dikon që e du më ndi keq. E ti kesh, e niju mirë me veten. Se njëri, njëri që bën gabime njihet mirë. Fake unë. Ik dhe nësë mjek. O, lem rahat. Qysh vjen zor mu me thot fake. Qysh vjen zor. Klodi, Zor e Klodi, morëm pishar, fake. Po, okej. Në momentin që ti i bën qëto sene, tu e ditë shumë mirë çka kena fol e çka kena bo, Ti je okej? ti je tu keq kuptu. Ajo besom, është, çdo gjë ti që je tu më keq kuptu Ani jena mu. tu keq kuptu. Ama Okej, me le më me thonë mu fake kaq. për çka? Le me kaq. Po dhe tash ka po qaty se qatë specialitet e ki. Po se prapë më Qatë ki lodh, Eliona, më specialitet ki e ki. lodh. Më ki lodh. fake. E ki lodh Pa veten, fake. e ki lodh veten. Po, si Se nuk është veç Eliona. E, që nuk s'është hiq më mirë me ty. Aso nuk lybe me ty si sha duk më mirë. Shumë hajrë këm pas prej teje. Prapë përfundova fake. Ec, Po dhe ka po tash ka zoj lundrimit, mos po ta mon anën se ki nevojë. Po dhe baj bëma mu, baj. Po loja jote ka me të përcjell, mos më bë mu baj. Ty pëlqimi për Klodin, pra. Për zot çka the. Okej, po pëlqimi jam për Klodin nuk unë real, e çka tash? Çka ka? pëlqimi për Klodin. Po si ti pse nuk ka Se jam kone sinqer. Me përcjell loja, me tendencë kishe mu loja. Jo, jo, ti je tu më thonë mu baj, nesër maron baj. Okej, po atëherë je ti fake, se ti më ki thonë mu. Ti më ki thonë mu. Po pse po vazhdon të fol? O, zot. Mos fol more. Mos vazhdo, mos e fol. Po ti a ja nisi me fol normal kur ti ja nisi me fol me mu që unë s'kthej përgjigje. As do me fol me mu, as folet me mu, as ti mos më fol, as ti mos më fol, as folet me mu, as folet me mu, as folet me mu, as folet me mu, as ti mos fol me mu. Po as ti mos fol me mu, masi s'folet për mu. As ti mos fol me mu. Se ti menën e mon te publiku, e mon te publiku. Shohim nesër, pse a mendon ti që ti e kap fitoren në momentin që ti bjen në kundërshtim me veten tënde, a? Po po pra, e shohim nesër kush o fake, e shohim nesër kush o fake. Edhe më thot mu, edhe më thot, po e unë jam kon fake, ti po më thu mu për pëlqimin për Klodin Belone, nesër jashtë më fole për diçka, më fole për sinqeritetin që e kom pas. Okej, që ti po mundohesh me shfrytzu. Jo, po më shfrytzu. Jo se ti po më thu, ti më thon, o Klod, mos u mundo more. Qysh ja nisi kjo bisedë? Kjo bisedë ja nisi me tendencën tënde, me tendencën tënde, unë kur, unë kur nuk kom thonë, faleminderit shumë, faleminderit shumë, ti je i njëjti që del sot në këtë pikë lojës edhe ja nis mu me më thonë, jo ti je tu shfrytzu, je tu u mundu me më qitë keq, jo unë nuk jam ka mundu, ti ma the! Mesazhin e gabun Ti ma the, okej, po nuk e dhash, nuk e dhash atë mesazh. Për atë gjo më kopë më ti kape thelbin, atë pse nuk e nal gojën, pse dalin gjithë ato sene. Nuk me ty nuk ka me pas, unë thash fake, në kundërpërgjigje në momentin që ti më the mu na dy s'kena me pas bisedë jashtë. Është fake, se ti je ai që mu prej fillimit, domethënë kur si e ke kuptu që qëto Sqarimet tona nuk kanë përfundim se nuk je ka i fol do sene që i kishe fol jashtë, ki thonë kena mu sqaru jashtë ajo u dol prej gojës tane nuk u dol prej gojës teme. E tash ti po më fajson mu për sene që unë i kom ndje, që unë i kom ndje, me mrujt mua me rujt veten, me mrujt mua me rujt veten, për çka me mbrojt, për çka me mbrojt kur unë jam ekspozu për çdo pjesë. Unë jam ekspozu në çdo pjesë. E unë kur jam mundu me t'rujt ty me tek, kur jam mundu me tek mos me mos mu ekspozu ti Ti po thu, jo, ti po thu mos sqaru jashtë, jam mundu me t'rujt. Pse çka kena pas na mos sqaru jashtë për me marrë ty o Klod, mos ma cakto ti mu marren. Jo, e po që se Marre ty. Që unë të kam dasht, unë jam mundu ty me t'rujt, e me thonë mos u ekspozo te ajo pjesë, për interes temin, Ti the, interesi ti jem. the, unë jam mundu me t'rujt tu thonë kena mos sqaru jashtë. Qështu e the? Jo. O, zot. Zotin e madh jo je tu rrejt. Ani, ani, ani. Ti dy mos e qysh ty ta ka ana. Jo, jo, ti je ka i me Ti je lojtar që derisa ti e këqyr mesazhin edhe publikun tu fol me mu, ti je ai që o kalun. Okej? Kështu që lema, se unë qëtë bisedë, as unë s'ta këqyra kamerën. Ti përkundrazi u bone edhe me fol me kamera, pse se me Elionën s'po u folka? Krejt njerëz që to din me fol me mu, veç klu me Klodin, veç Klodi s'po dike me fol. Ani. Se s'ta la ty rrenën pengon. Po, ku të rrejta unë? Rrejte more o, o njeri, o dallavergji. Unë rrejta, bravo. Hajde se mbaron. Po tani, mbaron. Maron edhe ka me dal prej qëtuhit, Edhe s'kom mu pendu për asnjë sinqeritet që e kum bo qëtu mrena. S'kom mu ndi keq hiq. Okej? Kushta që s'je ka me sinqert ty mas fare. Unë po ta Nëse thom. pe ndjen veten keq Unë po ta për thom. atë pjesë, Jo, nëse ti e ni që qysh ma dredh. Hajt bre poshtë Zotit. Se unë e ni veten shumë mirë, unë veç për një sen pendona. Veç për një sen pendona. Që sinqeriteti jem, që dash o ka shfrytëzohet prej teje, edhe më akuzon mu që unë kum lujt ose i kum tepru do reagime, në cilat unë ma reale s'kum pas ka me shku, edhe ti kthehesh edhe ma thuj mu, ma thuj mu, po e the o njeri. O, o Klodi, çka do me thonë me shfrytëzu? Ajo, për çka je ka shfrytëzon? Për loj, ajo është moment Po që jo te me mu. lut. Ajo bon Po normal me ty, ti e po të për Ajo bon vete. lëndimit e Kur ta prapë. bona cilën, kur ta bona cilën situatë, çka ma ceke? Qysh more krejtve mos u bë more budall pse janë mësy kur ta thash për cilën situatë je ka fol the për pjesën e duksa çka u kon ajo pjesë me mua me ty mos u bë budalla njeri se kum shel gojën boll po lemo po lemo Po lemo e pasha zot ato reagime bën tërthimi që ka si mu pasona se sa dine e martesë Hajt pasha zot O zot i una Ti që të që mu kap kot, hajt kap na. I noti me kap. Budall! Ti u kape! O, budall! Budall se se mësu. Ke ka si e ka rryshu si një po mos me në mu si lojtar. Qysh? Ec. Qysh? Kosha ka fej mami ti. Pendona, pendona që të kom vlerësu, pendona, pendona që më kom ka që sinqert. Pendona që Pendona. Pendona. Se të kom jep qatë shumë rëndësi. Po go Eli, se Eli është e sinqert. Jo, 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 ti nuk më vlerëson mu kur më akuzon mu për ndjenjat e mia, ti nuk më vlerëson mu kur më akuzon mu për shpresën, edhe më kthehet mu. Ti e ka jep mesazh të gabuar, unë nuk e dhash asnjë në asnjë mesazh. Unë e thash shumë mirë. Po saru, Une- a merr vesh? Qa ki? O Je tu ma budall. përmend neni se O një qytet, as nuk po budall. di O qa flet. budall. Inshallah ti fal Zoti ty forma. O budall. Qa i ty fol bre? O budall. Ja me ndush, nuk të qaj. Ik bre, ik bre, ik bre. Se ti e kërkove debatin, thash 100 herë, lem se po du me shiju. Thash pse po kapesh, pse po do mu kap me zor. Ti vazhdove, tash po më thu mu ti po do mu kap, po jo njeri. Bëll mo, ti u mundove me mu kap mu tri herë sot, mas darkës. Tri herë u mundove. U mundove për sinqeritet, u mundove masanej për çakmak, masanej u Kush më mundove. mënu për çakmak, për qaj ty fol? Bërtit Pse me vetën rren? po. Me Elionën mos Je bërtit. mashtruese, pasha zotin je mashtruese, po. Unë Se mashtruese. veti, tha, Në qitë rast po. E unë Për bëm çakmak, po. pasha zotin, ti nuk je i sinqert. Që e kjo do me lënë kuptu se edhe ti je mashtrues. E ki një raport me dikon pendohesh ja gjun fajin tjetrit. Po ma mirë është me thonë vlla, jam pendu edhe kaq, mos ma gjuj mu fajin. Se unë nuk mos ma gjuj mu fajin për një sa që s'kam faj. Ka ndjerë si ke bë kur. Që s'kam faj, nuk kam faj. Unë lojtare, ti më dukesh mu ma lojtar se vetja, kur ti një bisedë me mu ma cek tri herë publikun mesazhe që kapen jashtë. Po le pa zotin. Hajde se mirë, s'ke faj të jo. Po, faj ki ti, po, po. Pasha zotin s'ke faj. O, faj komune o njërë, mas por pse ta lo ty hapësirën. Pse fjalët e tua ndikojnë te une, pse? Pendona që kam vlerësuar. Në vend si me mlon, në vend si me mlon, Pendona që kam vlerësuar dhe fej. Bravo. me mlon. O, a sa nisë në qka më ki thonë ti mu? Mashtruse, rrence, a më the? Me ty s'folet. Mashtruse A për janë çakmak. që to ofendime? Mashtruse për çakmak. Po, e pse unë s'pi shfrytëzoj si ti? Mashtruse Se për kam aftësi për ma shumë. O, na ku ti ke qa lojë, ti çka s'ki bë kur më aftësi tua. Hajde pasha zot. Unë- E mos është ti me fol, okay? Po ti, pse çka të ka met ty me fol mu Klodi, a si fole ta nane, se të ka met mu najsan pa fol, fole poshtë zotin. Se ta na i fole, ta na i fole, po normal se s'don me A di fol. qysh përfundon? Vetë e kërkove bisedën e tash s'don me Po, fol. jo sinqeritet. Unë e bot mora me të mirë, unë të thash, Tash debat. Ata Klodi, tash do. je ka keq Qa kupton, tash do në vërtet? nuk Ti e keq thash, kupton. Ti nuk keq kupton. thash, Po, edhe vjen këto O, vërtet. plot, Se jam unë e katni, jam përkundrazi, se jam katni. unë e përkundrazi, kur keq kuptoj e pranoj, po tema zgato njëri. Unë e thash, nuk e thash, Klodi më ka dhonë shpresë. Unë e thash, e ceka, e cek, e ceka një në ndër arsyet pse unë ku mujt me kriju shpresë. Tash ti këty, ku o ka dhem? A e sërun? A janë këta përmend Po, e pse ma zgate? Kush Jo, ta zgati kështu? O, Klod, Ti më fal ti ma fej, zgate. pendona që të kam vlerësu. Ti ma zgate. A e mëre pasha zot, haj pasha zot. Po Unë de. pendona që të kam Po vlerësu de. dhe fej une. Hej, në momentin që njëri që e kum vlerësu mas shumë ti dhe mas shumë ti kum vendos me më shek gojën teme në shumë raste, më kthehet mu që tash kundër edhe më thot më ofendon, më thot mashtruse, më dyshon në raportin tem, më thot mu, më thot mu, më thot, jo ma the edhe dje dhe par dje, mashtruse, rrence, edhe krejt që to fjalë normal që më lëndojnë se vijnë për një njeri që s'ka arsye me më U thonë. lëndu, u ku. Pika. Jo, Klod, mos U lëndove. mos u tut, Jo, jo, u lëndove. mos u tut. No, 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 tut në unë kur lëndohesh. S'do pas mos as me fol, as me debatu, as me diskutu kur gja me njëherë. Fej, pendona që të kam vlerësu e tjere, e tjere, e E tjere. te që me njëherë mu rëndë se më thot mashtruse, po hik brek, nisu të vetja.